Të dielën e dytë të kreshmëve kisha shenjë sjell në vëmendjen tonë mrekullinë e shërimit të një paralizuari nga Zoti Krisht. Kjo ditë jep të krishterëve disa mesazhe shumë të rëndësishme që më shumë se kur tingëllojnë aktuale sot, kur të gjithë ne për më shumë se një vit vazhdojmë të përballemi me rrezikun e pandemisë së koronavirusit. Të gjithë besimtarët ftohen të ruajnë besimin te Zoti me sigurinë që ai është miku i shpirtrave dhe i trupave, të kenë besimin e të paralizuarit që bën gjithçka që ishte e mundur vetëm e vetëm të takonte Zotin, sepse ishte i bindur që vetëm ai mund ta shëronte. Të gjithë besimtarët ftohen të bëhen bijë të Perëndisë duke u larguar mëkatit. Shumë njerëz mendojnë se mëkati është kur bëjnë ndonjë vepër të keqe ose kur shkelin ndonjë nga porositë e Perëndisë. Por mëkati është edhe shfrytëzimi i pjesëshëm i potencialit të njeriu. Mëkati është edhe kur nuk bëjmë diçka që duhet të bëjmë. Duke parë se ç'po ndodh sot në kushtet e një pandemie botërore, është mëkat nëse të gjithë njerëzit nuk ndjekin këshillat e Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Sot mëkatojmë nëse nuk ruajmë veten e të tjerët që kemi përreth nesh, duke mos respektuar të gjithë rregullat. Lutja e kishës sot është për të gjithë popullin që Perëndia ta ruaj e ta mbrojë nga çdo e keqje dhe sëmundje. Lutjet e kishës sot janë në mënyrë të veçantë për mjekët, infermierët, për të gjithë ata që me vetmohim e vetë sakrifikim po bëjnë të pamundurën për të mirën e popullit ton. Mendimin e Zotit do t'ja dalim banë.